Shqipëria mori për herë të parë dozën e vaksinës Sputnik pas AstraZeneca-s dhe Pfizer. 10.000 dozat vaksinës ruse ju dhuruan vendin tonë nga Princi Kurorës së Emirateve të Bashkuara, Muhammed Bin Zayed. Nga aeroporti Nën Tereza, ministrja e shëndetësisë Ogerta Manastirliu garantoi efektivitetin e kësaj vaksine, ndërsa tha se qeveria do të sigurojë dozat e nevojshme për të bërë të mundur vaksinimin masiv të popullsisë. Komiteti i imunizimit dhe gjithë strukturat të cilat merren me certifikimin, sigurinë dhe efektivitetin e vaksinave tashmë e kanë dhënë prej disa javësh të gjithë garancinë për vaksinat të cilat kemi prova të mjaftueshme të dhënash që janë efektive dhe ofrojnë siguri dhe certifikim. Është një hap përpara në kilometrin e fundit drejt fitores dhe padyshim se do të vijojmë për të siguruar akoma më shumë vaksina në mënyrë që sa më shpejt jetë mundur të fillojmë pikërisht vaksinimin masiv të popullatës. Vetëm pak ditë më parë, Komisioni i Shëndetësisë i hapi rrugë autorizimit të Ministrisë së Shëndetësisë dhe Ministrisë së Shtetit për rindërtimin, që të vijojnë përpjeket për të siguruar vaksina nga çdo vend që e prodhon, përfshirë Rusinë dhe Kinën. Sputnik përdoret në 54 vende të botës, ndërsa pas Slovakisë dhe Hungarisë, Italia është vendi i radhës në Evropë që ka nisur diskutimet për përdorimin e saj. Instituti Kombëtar i Italisë për sëmundjet infektive ka njoftuar se do të nisë së shpejti testet për efikshmërinë dhe sigurinë e vaksinës ruse. Sputnik i raportoi të dhënat e sigurisë më herët në fillim të shkurtit, në të njëjtën procedurë si dhe vaksinat e tjera që tashmë janë në përdorim. Ndërsa për ekspertët, certifikimi nga Agjencia Europiane e Barnave apo ajo amerikane është një procedurë burokratike që bëhet vetëm me kërkesën e prodhuesit. Në kushtet kur skema e solidaritetit në Bashkimin Evropian dështoi, ekspertët thonë se Shqipëria duhet patjetër të lëvizë në të gjitha drejtimet. Në rajonin tonë, Serbia është kampion për sigurimin e vaksinës, pasi ka lëvizur që nga Pfizer e Sputnik e deri te Kinezia e Sinopharm.